Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Falënderimi takon Allahut Azza wa Jalla, atë falenderojmë, prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet ja çojmë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe këtë muslimanëve që e kanë pasuar apo pasojnë dhe ndjekin rrugën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Këtu ende jemi duke folur për hadithin e parë të 40 haditheve të Imam Neveviut. Dhe hadithi i parë që ishte veprat që përblehen sipas njeteve. Dhe normal për këtë hadith ka për të folur shumë, po na kanë mbetë edhe pak gjëra veç, e tani me mujt me bëni një rrumbullaksimit këtij hadithi edhe me dhënë hadithin e dytë. Se tani për ndryshëm, mos gol shumë, deri të përfundojnë në 40 hadithet e Imam Neveviut, na shkojnë vite. Hadithi ishte se veprat shpërblehen sipas njeteve, qëllimeve. Kush ka bërë hijret, shpërngulje për hir të Allahut dhe pejgamberit, shpërblimin e gjan tek Allahu. Kush ka bërë hijret, shpërngulje prej Mekës në Medinë, kush ka bërë hijret, shpërngulje për ndaj çështje të dunjos ose për martesën në ndonjë gruaje, shpërblimin e ka marrë për ato që ka bën shpërngulje. Kjo është hadithi. Dhe hadithin e kena pason që ka transmetuar Imam Buhariu dhe Muslimi. Mirë po, nëse dikush këna fut rreth hadithit diçka që mundet më kuptu, edhe pak sene veç na kanë bet, por nëse dikujt kishte më shku mendja se a thu, pse tha pejgamberi alayhi as-salatu wasallam këtë hadith? Pse tha? Çka shtyri? Disa prej dietarëve, edhe bashkohor, edhe historianëve, në historinë kur kanë shpjeguar historinë e pejgamberit alayhis salam, kanë thonë se arsyeja pse e tha pejgamberi alayhis salam këtë hadith ishte se një prej sahabëve ka bërë shpërngulje prej Mekës në Medinë, ka bërë shpërngulje jo bashkë për hir të Allahut dhe pejgamberit, po për shkak të martesës së një gruaje. Edhe ajo gruaja ka pasur emrin Ummu Qais, nona e Qaisit, mu për këtë shqip. Për shkak që soi na than, edhe për çita, kur i than pejgamberit sa ja Rasulullah se për çit çështje, njëri ka bën hijret, jo bashkë për hir të Allahut, edhe që me kon ofër teje, me të rujt ty e sen, atëherë pejgamberi alayhi salatu wassalam e tha këtë çka e tha këtë hadith. Nëse kështu me historikun. Mirë po. Pse e përmenda këto? E përmenda që më ka thënë që s'është e vërtetë. Se kjo është shumë e përhapur në histori për këta edhe e përmenda. Mirë po në fakt kjo s'është e vërtetë, që e ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasallam këtë, e që kjo ju dresohet ose ju adresohet Ibn Mesudit, se ka thonë Ibn Mesudit dhe me se kështu për çet arsye. Edhe bile, dhe me ka ti sahabijut që ka bën hijretin për çeta, i kanë thonë muhajir, ose ai që ka bën hijret, si me emër dhe një kanë gjitë. Ti që ke bën hijret për hir të Ummu Qaisit. Mirë po ngjarja, si ngjarje, jo si pe thamone. Po këto kanë përmend shumë dietar dhe e poshtarësishme me tregu që nuk është e vërtetë. Këto që s'është e vërtetë ka thonë Ibn Rajebi. Ibn Rajebi ka thonë për çka çështje ka thonë walam ara li dhalika aslan yasih. Për çka çështje se demek një sahabi pas ka bën shpërngulje, hijret pas ka bën për martesë, jo bashkë për hir të Allahut dhe pejgamberit alayhis salam, nuk njoh bazë esencë, thotë Ibn Rajebi. Jo që Ibn Rajebi, por një gjë të tillë e ka thonë edhe Ibn Hajeri. Ibn Hajeri ta imam jam të mëdhaj, sidomos në çështjen e haditheve, zinxhireve. Se këta është mirë, jo një herë, gjithherë. Është mirë me i saktësu lajmet, ka po të vinë. Kush ta ka prun këtë lajm? Kush ta tha? Jo veç Muni hem ka pasur mësim një hoxha që në tuk arabe, Allah e rujt atë hoxhën. Edhe unë pja ka dhe një isha mësu si fillimi kër shkova atje, edhe me batin, vish i ka dhova diçka ati hoxhës, i ka dhova që këshani për tjeve, po së më ka shku mu truri ka henita, që shenitas, së më interesej. Veç kërësurja,
ose si shka si hajgare, po hajgare të mëdha, po në sozat hajgareve, edhe unë pëjtham, ai shikë hoxha, keshi, pa të që më tha, kushta ka thonë që thonë? Unë e meta, edhe për këtë qështë më kushta ka thonë, kushtë transmituesi, edhe meta une, ama kjo më ka pasdonë mësim për atë heshtit. Edhe unë e sët dë njoni me tjetë i sigur për mua, si të për ju, i sigur të për, ma bjen një lajmë, që lajmi, ose domet më dhoja, ose dobit më dhoja, unë do të me vërtetu. I ju që me morë qështë. Ndërsa, edhe Ibn Rajebi, edhe Ibn Hajeri, kanë thonë Ibn Hajeri tëtë, walam ara fi shay'in min at-turuq ma yaqtadi at-tasrihu bidhalika. Nuk ka ndaj prej transmetimeve për që këtë ngjarje, krejt mja të bu, nuk gjon në ajo që është me rrugë të bëllshme, që me thonë që vërtet një sahabi pas ka udhëtu për qita a e vejt. Kjo është arsye nëse dikush ju pyet, e pse e tha pejgamberi? I thuhet që kjo është përgjigja. Ndërsa, për këti hadithi, është një diçka që nxirret. Kanë thonë dietarët, për këti hadithi nxirret që me bo me ndresh fort që hadithi le për njetin. Me bo me ndresh njetin fort e arrit shkollën e njerëzve të mëdhaj. E njerëzve të mirë fort. Na ka tregu me një hadith, pejgamberi një hadith që vjen në koleksionin e Buhariut. Dhe pejgamberi alayhis salam ka ndodhur kjo në luftën e Tebukut, pas luftës së Tebukut. Pejgamberi alayhis salam po i të shokëve të vet. Në Medinë, se kesë mojtën me shku në luftën e Tebukut. Tha në Medinë janë disa burra, tha pejgamberi alayhis salam, thotë që ju s'keni marrë ndonjë udhtim, thotë wala qata'tum wadiyan, edhe s'ju ka rastis me hec me ai lugin për me shku dikon, për ai lu për ai sana, illa kanu ma'akum. Vetëm se ata me figurativisht nuk janë kon, por llogaritën sikur janë kon me juve. Ata i thanë, ja Rasulullah, u hum bil Medine. I thanë, o i dërgumi Zotit, si ata mu llogarit sikur me neve, ata në Medinën e pejgamberit alayhis salam. Qysh ata atje, ana keni luft, e na për lugina, na për thërra, na për sene, edhe ata apet si na. Sa qysh ata kështu? Pejgamberi alayhis salam tha, habasahumul udhr. Arsyeja tha pse? Ata llogaritën sikur me kanë me juve, tha është pse arsyeja pse s'ken ardhur, njëtin qëllimin e kanë pas për me ardhur me juve, por kanë pas dhe arsye të pranueshme që s'ken mujt me ardhur. Kanë pas arsye të pranueshme. Ose dikush akon për shembull një akon të arrujt çikën e pensum sa akon ngati ndrem jetës, një tjetër akon të rujt qytetin, gjithçysh dikan me rujt, tjetër akon i smut, tjetër s'ka pas me shka me udhtu, arsye të pranueshme. Ka tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mi po portit e përmenda, e pse qysh mi thonë hadithit, ose qysh muna me kuptuar një diçka tjetër, prej hadithit që tha pejgamberi men hajara, apo men kanat hijratuhu ila Allahi wa rasul, kush është hijreti? Hijreti, si ndohet që kjo hijreti shpërngulja e largimit, distancimi, ç'është dush për këteje. Qysh kuptohet në shariat? Dietarët kanë thonë që kjo ndohet në 3 deg. Në 3 pika, një 3 arsye, ose 3 deg. Kanë thonë ko hijret, është hijret lil amel. Ko hijret lil mekan. Ko hijret lil amili. Hijret ko që i bëhet hijret, shpërngulje, distancim. I bëhet gjënohë, veprës. Qysh i bëhet veprës? I bëhet, për shembull, hijret veprës me lon gjënohin. Me lon gjënohet është hijret. Me lon të këqijat është hijret. Qysh për argumentojna? Tha pejgamberi me një hadith tjetër që ka transmetuar Imam Buhariu, tha al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Tha muslimani vërtet është ai që muslimanët e tjerë janë në rahat prej gjuhës dhe dorës së tij. Ç'është vazhdon hadithi? Wal muhajiru man hajara ma nahallahu an. E muhajir, shpëngulës, distancues, është ai që distancohet dhe largohet prej senave që Allahu i ka ndaluar. Po pejgamberi tashti, arsyen pse po e thoj ka hadithin atje në fillim, e thot për më na nxit që do të distancohemi prej disa gjërave. Prej tyne, mu largu mu distancu prej
atyre që Allahu i ka ndalu, prej harameve, mu distancu. Njoni merë një të premet, do të largohna, distancohna prej vjedhjes, prej prostitucionit, prej fyrjes, prej sharjes, prej, do më thonë, është prej alkoholit edhe të tjera. Kjo e para. E dyta është me bo distancim ose hijre prej vendit. Prej vendit në vend. Edhe kjo është lloj hijreti që bëhet. Nëse për shembull këtu pejgamberi alayhis salam ja ka bëu me shenjë, prej vendit të Mekës në atë kohë hale ishte në dorën e mushrikinëve, i dhujtarëve. Me bëu hijret prej Mekës në Medinë, prej vendit të kufrit në atë zaman, edhe të shirkut, tek në Medinë ja pejgamberit alayhis salam që vend i besimit dhe islamit. Për sa një hadith që ka transmetuar Buhariu, po ta tregu juve që njoni i patmyt një 99, tani myt edhe të 100-tin, e kur shketi 101 me vet, a di çai tha? I tha, po më tha, ka pendim për ty. Ka pendim për ty, tha, vetëm se largohu, si me thon tash, ban hijret prej vendit që ti jën ton. Sa i vendi jot është veç i të këshijave. Shko të një vend që ati janë njerëz më të mirë. Janë njerëz më të mirë dhe që të penduar dhe ndjekin rrugën e mirë dhe të drejtë. Pra, e dyta hijret, e para është mi bo hijret gjunoheve, të këshijave. Edhe kufrit edhe këtë të hinë tani. E para, e dyta mi bo hijret vendit. Edhe kjo mësuhet, bile, kur jemi në i vend, që qaj rejtë jëtë, vendi veç keqko, veç kriminela kime po në qatë lagjen, qatë sen, me mujtë me ikë, është rënë rrugë për me ikë për qëti vendi. E dyta dhe e treta është me bo hijret prej vepruesit. Me bo hijret prej vepruesit. Cilit veprues? Ati që e ban të keqen. Por gjithashtë prej të keqës, tani prej vendit të keq, edhe në vend të mirë, edhe e treta prej vepruesit. Prej vepruesit të hinë, për shembull, nëse njoni është gjunaqori ma desh aty. Njoni kufrin e ko, prej sabohi, si të shirë sëtë, edhe deri mbron me veç kufër shirk, bëhet hijret ati personi, bëhet distancim ati personi, largohet njeriu prej ati personi. Ose për shembull njoni gjunaqor, dhe veç në gjunahajt njëll, veç për gjunat në zitë dhe të shtin, prej ti do të distancohemi, do të lojmonash, ti ki rrugën tone, s'po të mu ullzum rrugën e drejt, ti tonën, unë kam timen, lem rahat. Distancohemi prej ti, veç kënë thonë të jetarët, nëse, ti je prej atyre të rollëve të mirë në qatë krahin, qatë nahi, je prej të rollëve, edhe ti nëse i ban hijret, kur ti këshërsh, kime me të pak si vetë, pu e para, por nuk u shumë të loshë kjo pëse me të pak si vetë. Por ti nuk ban distancim prej njerëzve të këshi, për shkak se së herë që ti i takën, i këshillën, ju flet mirë e marë. Nëse punon që drejtim, atër nuk i bëhet hijret, për ndryshe bëhet hijret edhe prej personit. Mirë, pejgamberi asëm në këtë hadith tha, kush ban hijret, lit dunja, për dunjon, dishka për qishtë të dunjons. Pse shtoj pejgamberi asëm, au imra'atin jetë zëvëgjuha, au jankihuha rivajetet. Njëherë tha kush ban hijret për dunjon, dishka. E merë shpërblimin për dunjon, për që ato që ka bo hijret. Po pse shtoj pejgamberi a.s. kush ban hijret për dunjon, ose për na i grue për ta martuar. Po gruja është dunjoa, po dhe gruja është dunjo. Po pse shtoj pejgamberi a.s. Djetarët kanë thonë e shtoj, për shkak se telashëgjikja, respekt për kodë normal, vetëm se mas shumë ti qka fitneja, spërova, ma e modhja, për burrat është gruaja. Sprova ma e modhja. Edhe shumë telashe që vinë, mund edhe në ditët e sot me më kuptu, me thonë drejten, është për shkak të gjinis tjetër femrore, grove, fitnes të tyre, sprovave të tyre, që vinë prej tyre. Për këta pejgamberi na paton me një hadith që transmeton Buhariu dhe Muslimi, thotë: "Ma taraktu ba'di fitnatan adar 'ala ar-rijali min an-nisa." Pas meje, o ju shuktemi, s'kam lënë në sprov më të madhe për burrat se sa gruaja. Kjo është një prej arsyeve pse pejgamberi i tha një herë, kush ban hijret për dunjon,
Pastaj tha, ose për ndonjë bashkëshort, ose ndonjë grua për ta martuar. Më na bëni me shën që dunjoja o sprov në përgjithësi, por prej sprovave më të mëdha, të lasheve më të mëdha, është edhe bashkëshortja. Konkluza e këtij hadithi që flasmi sot hera 6, që flasmi për hadithin e parë, konkluza e është se vepra shpërblen sipas njeteve. Njeti e ka vendin në zemër. Pastaj me njet dallohen ibadetet prej adeteve. Që që kena përmend herën e kaluara, edhe me njet njeriu veç me njet mundet me marrë shpërblim ndajherë, ma shumë se sa ai vepruesi i veprës, ma shumë se sa që ai që vepron, ky veç me njetin merr shpërblim ma shumë. Këto ishin disa çka përfituhet dhe çka kuptohet prej hadithit të parë të 40 haditheve të Imam Neveviut, hadithin të cilin e ka transmetuar thash Imam Buhariu dhe Muslimi, e inshallah, edhe pse valla ka shumë për të folur për këtë hadith, po do më shkurtu, e inshallah herën tjetër kalojna në hadithin e dytë, për shkak se haxhia ne hidhruat të kur do më dalë më shpejt në dytin. E qulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum.